Iklicara ish deputet i Partisë Demokratike në një intervistë për Adrianet analizon dinamikat e aktualitetit politik shqiptar. Në këndvështrimin e përfaqësuesit të opozitës, vendi ynë po përballet me një neodiktaturë, në kuptimin që një njeri sundon mbi të gjithë. Dhe ky është Edi Rama. Mungesa e lirisë dhe rregullave të lojës nuk i shërben vendit, shprehet zoti Cara. Me keqardhje them që kurkush në vitin 90 nuk mendonte që pas ndryrimit të pushtetit, në vitin një moment, pas 28 vitesh që të kishim, po thuaj se një përsëritje, dhe të kishim një parti e cila sot ka të gjithë pushtetet. Parë në këndvështrimin teknik, dikush mund të thotë që jo pushtetet janë të ndara, se në demokraci teorikisht pushtetet janë të ndara, po tani më të gjithë e dim që Edi Rama ka pushtetin qendror, ka pushtetin lokal, ka futur duart në pushtetin e drejtësisë, e kudo. Pra, praktikisht, kemi në termin teknik do të nuk kushinon, por mund të themi që mund të jetë një neodiktatur, në kuptimin që pamvarësisht se nuk krijon të njëjtat premisa si dikur diktatur me vrasje apo situata të tilla, por ama kemi një njeri i cili sundon mbi të gjithë. Dhe ky është Edi Rama. Është për të ardhur keq, jo në planin thjesht, sepse unë si përfaqësues i opozitës, dikush mund të thotë që nuk jeni në pushtet, jo, nuk ka lidhje, por kjo nuk i shërben vendit. Kur nuk ka konkurencë, kur nuk ka rregulla loje, kur nuk ka liri të veprimit, të fjalës, nuk mundet të themi që jemi në demokraci. Aq më tepër që vitet e fundit kemi pasur shkelje flagrante të rregullave të demokracisë, kur mbi gjitha pije në sy dhe mosmarrveshjet e rënda që kanë dhe institucionet, qoftë ai mos më vjeshtet institucionet e presidentit me qeverisë e më radhë. Aq më tepër kur sot jemi në një kolaps juridik, kur nuk kemi gjykatë kushtetuese, nuk kemi gjykatë të lartë, pra praktikisht shteti funksionon vetëm me qeveri. Kjo është e rëndë. Kjo të, më thënë të drejtën, nuk do ta mendoja kurrë që në vitin 2019, 29 vjet më pas 90-s të ishim në një situatë të tillë. Ish deputeti i Partisë Demokratike e cilëson këtë qeverisje si më të keqen pas vitit 90, që ka prodhuar një krizë të rëndë. Ky, sipas zotit Cara, është jo vetëm perceptim popullor, por edhe fakt i mbështetur nga shifrat. Aktualisht, borxhi vetëm për vitin që shkoi ka kapur shifrën 600 milionë euro. Këto 6 vite janë 6 vite të një qeverisje shumë të keqe, pilës mund të themë është qeverisja më e keqe e pas 90-s, jo vetëm sepse edhe perceptimin popullor, por edhe në shifra. Mos harrojmë që kemi vetëm të bëjmë një krahasim të shifrave që kanë dalë vetëm për vitin e kaluar. Kemi detyrimet, borxhin që ka qeveria ndaj është shumë i madh, ka arritur rreth 600 milionë euro vetëm për vitin e kaluar. Edhe këto janë detyrimet për investime që kanë vendime gjyqësore të tjera që janë rreth 173 milionë euro. Pastaj kemi detyrimet për rimbursimin e TVSH-s që janë rreth 169 milion euro. Pasaj kemi borxhin për tatim fitimi ndaj biznesit, që edhe ky është rreth 124 milion euro. Detyrimi gjyqësor me avokaturën e shtetit po afërsisht 124 milion euro. Pra total borxhit të paraportuar nga qeveria rreth 6 milion euro. Pra kjo qeveri jo vetëm ke qeverisë, po edhe i mçef problemet që ka. Është një qeverisje e cila realisht ka prodhuar një krizë të rëndë ekonomike, kur kjo reflektohet më së miri në largimin e njerëzve nga Shqipëria. Dikush mund të thotë që largimi është ndodh kudo. Është një fenomen që ndodh kudo, por jo si Shqipëria. Shqipëria mban numër rekord të azil kërkuese, kur në disa vende jemi në vend të parë dhe para Sirisë. Jo më kot dhe Macron, presidenti i Francës, tha që problem kryesor është azil kërkuesit shqiptarë në Francë. Pra, dhe mendoj që një nga arsyet përveç nënkushëve të Bundestagut apo të tjera që janë thënë, që nuk duhet të përsëris, është sepse Shqipëria tani më shifët si një vend problematik ku azil kërkuesit në vendet europiane janë rritur së tepër. Dhe kjo nuk ndodh thjesht sepse njerëzit duan të emigrojnë, se kush nuk don të hiqë nga vendi i tij, por pikërisht në sajt të kësaj qeverisje. Tani unë do të bëj një paralelizëm në cili realisht dikush mund të thotë që nuk shkon, por në qëse do të akrasuje me 97, nuk shkon se atëherë ishin armët kudo, jeta ishte e pasigurt,
Por ama, dhe në atë moment, nuk pati kur një migracion të tjilë, jo thjesht për arsye të mundësis. Por, në atë moment, Shqipëria ishte një krizë totale në 97-ën, dhe nuk duhet bëj analizën, por ama njerëzit ishin të trembur, nuk ishin të sigur tjetër, por ama shumë shpet, njerëzve i lindi një shpresë dhe të jetonë në Shqipëri. Unë shoh që Shqipëris i është vrarë shpresa. Jam i sigur që këtu nuk ndahet popli, apo qytetarë në të djatë, në të majtë, por kjo lloj keqëverisje ka bërë që njerëzit ta shohin pa shpresë më Shqipërinë. Dhe kjo është dëmë më i madh që ka për Ramën. Nuk janë thjesht shifrat që përmendëm më parë, milionat e euro të çerrën, por më gjitha është dëmë që ka sjellur tek njerëzit. Pra, nuk di tavolinë apo bisedë mes mish apo në vetë qytetarëve që mos diskutohet këtë temë. Të gjithë kërkojnë që fëmijët ti dërgojnë jashtë, dhe kjo është gjëja më e rëndë që mund të ndodhë një vendi. Kur aq më tepër, për hir të vërtetës duhet të thënë që po ikën pjesa më e mirë, ajo pjesë e cila mlen, dhe këtu nuk bëhet fjalë që po ikin shtresa të cilët ose kategori njerëzish të cilët nuk janë pa punë. Këtu po kërkojnë të ikin dhe ato që janë punë, pra ato që punojnë edhe në institucione shtetërore, ato që punojnë mjekësi, ato që kanë edhe arsimin e duhur, dhe po kërkojnë të ikin dhe kjo. Dhe kjo do të japi pasojat e veta shumë shpejt në Shqipëri. Duke u ndalur te qeverisja vendore, përfaqësuesi i opozitës vlerëson se mandati i kryebashkiakës aktuale nuk është produkt i një vote të lirë të qytetarëve. Në 30 qershori ndodhi një ndryshim të një emri nga Dakë në Osako. Dhe ndryshimi në gërm nuk ka sjell asgjë për qytetin, nuk ka sjell asnjë ndryshim në përmbajtje, as në formë dhe as në administrim qytetit. Për mua, mendimin tim është e njëjta skem, kryetari i re bashkisë të cilën ligjërisht sot mban vulën dhe është administratore e parë e qytetit, besoj që është një kryetare e cila nuk ka bërë gjë tjetër, vetë se është trashëgimtare asaj çfarë në këto 6 vjet ka sjellë për Durrësin, Dako, Rama dhe tani më edhe Sako. Sako është një kryetare bashkie e cila ju dhurua një mandat i cili u morë pagar, i cili u morë në kushtet që tani më të gjithë i dim, kur besoj nuk ka marrë as 30% të votave të qytetit Durrësit, pra në kuptimin e votuesve, se në termin teknik të votuesve mund të jetë 15%, por me gjithatë, është një kryetare e cila është vazhdim i asaj çfarë Dako ka bërë për qytetin. Unë jam i sigurt që ndryshimi i emrit të kryetarit të bashkisë nuk do të sjellë në mënyrë absolute mirë administrim, do të vazhdojë një keq administrim i qytetit, sepse e kam thënë dhe më parë që kjo majorancë, duke filluar që nga Rama dhe Dako dhe Sako dhe kushdo që të vijë, nuk është një produkt i cili vjen pas një vote të lirë qytetare, një produkt i cili nuk vjen thjesht për meritokraci, po thjesht është një produkt i cili vjen pikërisht si produkt i mbështetjes së klaneve, të cilave për shumë vite mbizotërojnë qytetin e Durrësit. Dhe kjo kryetare bashkie nuk do të ketë kurrë mundësi që të ndryshojë këtë situatë e cila do të vazhdojë deri në zgjedhjet e parakoshme që shpresojmë që do të jenë së shpejti. Ndërsa debati në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, zoti Cara cilëson të turpshëm, që bëhet në emër të pushtetit dhe nuk i vlen qytetit. Dhe debati i fundit, në që mu informova nga mediat, ishte një debat i turpshëm, një debat i cili nuk i vlen fare qytetit të Durrësit, një debat i cili apo një gest i cili tregoi dy tablo. Tablon edhe të paraqitjes të performancës së kryetarit të bashkisë, po edhe të trupës politike që është Këshilli Bashkiak. Të dyja treguan më së miri që bëhej fjalë për pushtet. Eksaktësisht kryetari i bashkisë e ka nisur punën e saj me këmbën e majtë, sepse nuk mund ta nisësh dhe të drejtosh qytetin duke bërë show apo duke bërë aksione vullnetare, po pasimin e qytetit një ditë me anë të administratës, sepse pas sa ditësh përsëri qyteti do ketë nevojë dhe nuk mund të nxjerrësh përsëri administratën, dhe
Por në thelb është e njëjta logjikë, bën bëri të njëjtën gjë atë që ka bërë dhe Rama. Show, propagandë dhe asgjë konkrete për qytetarët. Pra, e përsëris që ky show që ndodhi në Këshillin Bashkiak për një show i cili është i turpshëm dhe nuk i shërben fare qytetarëve. Pam se si dy trupa, një trup teknike ose një kryetarja e bashkisë ishte kundër trupës politike që e ka mbështetur thjesht për interesa personale, as pak për interesat qytetarëve. Deputeti që ka përfaqësuar me dy mandate në Kuvendin e Shqipërisë bashkëqytetarët e tij, megjithëse vlerëson se zgjedhjet e parakoshme janë një domosdoshmëri, thekson se nëse forcat politike nuk rikthejnë besimin te njëra tjetra, ky proces nuk mund të realizohet. Pushteti duhet t'i kalojë qytetarëve dhe kjo të pasqyrohet në çdo ndryshim, deklaron zoti Cara. Nuk është momenti se kur do të bëhen zgjedhjet. Edhe kur është kohë. Në qoftë se këto zgjedhje do të bëheshin siç shpesin disa gjyëtarë të bëhen shpet, por produktit tjetë njëtë, më mjë mësë i bëjmë fare. Pra që do thotë që zgjedhet, në bitë gjitha, për të vinë shpet, kuptohet, por në mënyrën e duhur, që do thotë që nuk mund të hymë në zgjedhet, pa bërë disa ndryshimet mëla, me gjitha në ndryshimin në besimin dhe njëtë tjetë, ndajtë forcëve, që forcët politike duhet të kenë njëtë tjetë. Pra në qëse do të jemi paranoj, do të kemi dyshime, dhe kuptohet për këto përgjegjes është Rama gjithmonë, atëherë kjo nuk do të cilë gjë në qo se këto nuk do të pasjuron të ndryshimin që kërkojmë në ligjë, që do të duhet kemi një ndryshim të kodit zjelor, dhe për këtë detyra kërësore i takon gjithmonë mazhorancës, nuk mund të kërkohet përgjegjësi opozitës, që për çfarë ndodhë dhe gjithë ndryshimin të bëjë opozita, opozita është gjithmonë kërkon, mazhoranca është ajo e cila duhet hapi rrugën e dialogut përsa i përket ndryshimin në kodin zilor. Dhe jo të bëhet një ndryshime thaco, kur përsëri në thelb mos ndryshohet asgjë. Çfarë duhet të them këtu? Duhet të them që forcat politike tani më ka ardhur një moment i cili nuk mundet thjesht debatin e tyre ta kthejnë në debat forcash politike, por megjithatë të jetë e gjeshtuar dhe me interesat e qytetarëve. Që do të thotë që pushteti realisht i kaloj qytetarëve dhe kjo duhet të pasqyrohet mirë dhe qartë dhe në ndryshimet që do të bëhet. Pra qoftë edhe në ndryshimin të kodit zgjedhor apo të mënyrës se si do të bëhen zgjedhjet ose të sistemit që do të përzgjedhin. Kuptohet që është përfolur shumë për sistemet. Realisht do të më pëlqente e them hapur, pavarësisht se dyer deputet kanë qenë produkt i listave të kryetarit, po do të më pëlqente lista të hapura kur qytetarët të kishin më shumë mundësi për të vendosur për deputetin e tyre. Qoftë edhe për të kaluar në sistemin mix, siç e kemi patur të vitit 2005, ku ishte një sistem i alternuar të majoritarit me proporcionalin, ku 100 ishin deputet të përplasjes ballë për ballë dhe 40 ishin deputet të listave. Por, të thash, nuk është kjo e rëndësishme është që të kthehet besimi të qytetarëve që Shqipëria arrin të bëjë zgjedhje të ndershme. Është papranueshme që një Shqipëri me 2 milion e gjysëm votues mos të gjithë do të gjuhon dhe të bëjë një zgjedhje normale. Kosova në nda një shembull shumë të mirë dhe gjëra teknike nuk mundet do të kurë që të ndalojnë ato gjërat e mëdha. Pra, jam kundër shpeshherë pengesave artificiale që mundohen të gjejnë teknikët në këtë për mënyrën si të bëhet. Mbi të gjitha, Shqipërisi ka ardhur momenti për të bërë një marrëveshje të madhe për të sjellë qytetarëve një zgjedhje të ndershme. Unë kam shumë dyshime për Ramën dhe ndofta Rama nuk është absolutisht ndoftë, për është personi më i papërshtatshëm për ta bërë, por besoj që këmbgulja opozitës duhet të jetë më e vërtetshme. Kuptohet që opozita, për irë vërtetës, është në situash pak e bënuar në propozimin e saj konkret për sistemin i cili dhe që mendon që duhet të jetë në zgjedhjet e ardhshme. Se nuk kemi, situash sistemi nuk është propozuar konkretisht. Përfaqësuesi i opozitës tregohet i rezervuar në lidhje me debatin e hapur mbi shkarkimin e presidentit të Republikës, pasi janë specialistët juridik, ata që kanë të drejtën e interpretimeve.
por ai thekson se përplasjet institucionale janë në dëm të qytetarëve. Njëherësh zoti Cara emërton këtë debat një show për të larguar vëmendjen nga problemet kryesore me të cilat po përballet vendi. Komisioni i Venecias në këtë rast për sa i përket shkarkimit të presidentit ka folur. Jam i prirur që vendimet e specialistëve juridik të mos i interpretoj, sepse ato flasin më qartë se një përfaqësues politik. Megjithatë, si ngjarje është ngjarje e rëndë. Një mazhorancë nuk mundet të kërkojë shkarkimin e presidentit thjesht sepse mendon ndryshe nga ajo. Dhe presidenti ka dhënë arsye objektive sepse kërkoi shtyrjen e zgjedhjes. Gjithsesi, dhe këto, të gjitha këto përplasje institucionale janë në dëm të qytetarëve dhe mbi të gjitha mos ngelemi peng. Shpesh herë kam bindjen që këto janë për show dhe për të mbajtur larg vëmendjen nga problemet kryesore. Shqiptarët sot po vuajnë, shqiptarët sot po emigrojnë, shqiptarët sot nuk janë të sigurt, shqiptarët sot janë zhvrarë shpresa. Hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, demokrati Dursak e shih jo vetëm si një dëshirë personale, pasi shërbim vendit, por edhe një monitorim më të mirë për qeverinë. Ndonse në kushtet aktuale, ky protest duket i pamundur. Shqipëris do i shërbente shumë hapja e negociatave, jo sepse do të rriste besimin e investitorëve. Ne kemi një mëri problemesh për të qenë realist, të cilët nuk e meritojmë të jemi të thave, ato probleme që tani më dihen. Por ama, përsëri, unë do dëshiroja shumë që negociatat të hapen, se mbi të gjitha kjo i shërben Shqipërisë. Mbi të gjitha, do të hapen negociatat dhe të shërbente dhe si një qenë ama pranë Europës, do të ishte edhe një monitorim më i mirë dhe për qeverinë. Kuptohet dhe besimi i investitorëve të huaj që të kthejnë sytë nga Shqipëria për të bërë investime, se tani më për 6 vitesh ne nuk kemi më investime të huaj dhe kjo është një mangësi e madhe në ekonominë shqiptare. Një ekonomi e cila rënkon për 6 vitesh, ka nevojë për impulse të reja, ka nevojë për që të shtyjë përpara. Dhe kjo ndoshta hapja e negociatave do të sjellë investime të huaj të cilat e përsëris në 6 vite të punë ka pasur rënë të ndjeshme. Opozitari Cara rezervon në fund të bisedës përgjigje mbi betejën e shtrirë në kohë, nëse kryeministri i vendit duhet të jap dorëheqjen. Opozita e vërtet janë qytetarët, vlerëson ai. Në kundërshtrimin e ish deputetit, Rama duhet të mundet në garë, si kapiteni i skuadrës që drejton. Ai duhet të largohet, por si humbës. Nën vizon ish kreu i Selis Blu në qytetin bregdetar. Parti politike shkoi në garë. Kur opozita kërkoi largimin e Ramës, ishim paka shumë 6 muaj para zgjedhjeve lokale, në cila zgjedhjet të cilat, tani më në kjo datë kam baruar, zgjedhjet lokale pambarësisht se ishin jo legjitime, ato tani më janë kryer dhe sot pambarësisht që është jashtë dëshirës tonë, sot në 61 njësi vendore, 61 bashki në gjithë Shqipërinë janë përfaqësuesit të Partisë Socialiste që e thanë dhe më parë. Unë mendoj tani më që ka ardhur një etapë e re, e cila duhet që të shtojë presionin e opozitës dhe unë në mendimin tim personal, unë do duaj që Rama të vazhdonte të ishte kryeministër dhe pas 2 muajsh nëse do të ketë zgjedhje lokale. Do duaj mundësisht dhe nesër të ishte përsëri Rama. Unë mendoj që opozita i ka të gjitha forcat dhe më së shumti ja ka dhënë këtë mundësi opozita, mazhoranca vetë me këtë qeverisjen e vendit që të largohet. Dhe unë nuk do të doja që Rama të largohej thjesht dhe vetëm si një dorëheqje, por të mundej në garë. Mua më pëlqejnë garët dhe do doja që Rama të mundej me garë, duke qenë dhe vetë kryeministë. Fundja, për të qenë të vërtet. Unë nuk mund të komandoj dot ekipit tjetër se kë lojtar do të fusë informacion. Do më pëlqejnë që Rama të ishe kapiten i skuadrës e tyre ku të mundej dhe do të mundej të thellë të jeni sigurt. Opozita e vërtet, nuk është opozita e Partisë Demokratike LSI-së të gjithë, është opozita e qytetarëve dhe unë mendoj se qytetarët nuk do të pranojnë kurrësi që ky ekip që sot qeveris i vetëm gjithë Shqipërinë të vazhdojë të qeverisë Shqipërinë.
Rama duhet të mundet në zgjedhje dhe jo të hiqet si fitues, duhet të hiqet si humbës dhe humbës i madh i zgjedhjeve të ardhshme në Shqipëri. Pa rregulla loje, çdo forcë politike është e destinuar të dështojë, shpreh zoti Cara. Ndaj, është detyrë aktorëve politik të rikthejnë vendit normalitetin, përfundon demokrati Durrësa. Pushim nga puna, po këta